Dy institucionet të rëndësishme, si që është drejtoria Tatimeve dhe Hipoteka në Durrës, janë bënë në qëndër të një hetimi nga strukturat të posaçme kundër korupcionit dhe krimit të organizuar SPAK. Lajmi se SPAK ka kërkuar ekzekutimin e disa urdhër arresteve është bërë i ditur që në orët e para të mëngjesit në media, ndërkohë që ka qenë në qëndër të vëmendjes së opinionit publik në qytetin bregdetar. Operacione të një pasnjëshme policie janë zhvilluar gjatë orëve të mbrëmjes së dieshme dhe orëve të para të mëngjesit të sotëm. Deri tani mësohet se janë kontrolluar 7 banesa, janë lëshuar 5 urdhër arreste dhe janë shoqëruar 4 persona, ish-punojës të institucionit të Hipotekës, zyrat e të cilit janë transferuar në Kashar në Tiranë. Mësohet se kanë qenë në qendër të hetimit. Aksioni SPAK është fokusuar për çështjen e falsifikimit të tokave në Bregdet, konkretisht në gjirin e Lalzit. Edhe institucioni tatim taksave në Durrës është vënë sot në qendër të hetimeve nga SPAK. 4 persona mësohet se janë shoqëruar në polici, pasi akuzohen se janë përfshirë në një skemë ashtrimi me skemën e TVSH-s. Bëhet fjalë për 4 persona, ish punojës të shoqëruar dhe një në kërkim. Nga këta persona vetëm njëri është ende aktualisht punojës në tatime, ndërsa të tjerët kanë punuar më parë në këtë institucion.